Deklarata e prokurorit të përgjithshëm Adriatic Lalla se organi akuzës ka në dorë dosje që nëse rezultojnë sipas parashikimeve të tij mund të ndikojnë në të ardhmen e vendit, në teren ofron një tjetër realitet. Sipas burimeve pranë institucioneve të akuzës në vend mësohet se prokurorët po shqyrtojnë vetëm disa kallëzime penale, që nuk rezultojnë të regjistruara me emra personash, por me vepra penale. Këto kallëzime të pakta në numër e në nivel kombëtar jo vetëm që nuk janë regjistruar si procedime penale, por më tej akoma janë në fazën e verifikimit. Sipas burimeve, asnjë zyrtar i lartë i qeverisë së kaluar apo asaj aktuale nuk figuron i regjistruar si person në hetim nga organi akuzës. Ato që prokurorët kanë në duar janë kallëzimet, si ai ndaj ish ministrit të mbrojtjes, apo disa generalve të forcave të armatosura për dietat e shërbimeve dhe shpërdorim detyre. Po të gjitha këto janë në proces verifikimi. Këtyre kallëzimeve i bashkangjitet dhe një tjetër ai ministres Eglantina Gjermeni që ka denoncuar çështjen e dhënjes së kredive të buta. Sipas burimeve të institucionit të akuzës në fazë verifikimi janë dhe disa kallëzime për 16 koncensione të dhëna nga Ministria e Energjetikës, por edhe në këtë rast nuk ka emra konkret të regjistruar si persona në hetim. Të pyetur për këto kallëzime, prokurorët thonë se shumica e pretendimeve nuk qëndrojnë, pasi mungon argumentimi i provave dhe shkeljeve. Kështu që, pavarësisht deklaratave të kryeprokurorit Lalla, në teren asnjë patate e nxehtë nuk është në proces.